بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تجيث كوش پدندیچني e po na shikoni, e po na ndëgjoni, mranda vendit dhe jashtë Kosovës, ju përshëndesim nga ky vend, më një përshëndetje që me merit është paq, assalamu alaikum, paq Allahut për juve, paqin paq gjithë popujt në botë dhe na. Randa i për u tham, spjegim rrëdhë nga i fjales e vogël, por është përshëndetje e madhe, jo vetëm përshëndetje gjenetlive, por përshëndetje e gjithë ummetit Muhammed në dynja, është përshëndetja assalamu alaikum vë rahmetullahi vë bereket. Të ndëruar vlezër edhe ju të pranishëm që ju keni përgjith kësaj mbramjes, kësaj ftesës vlezënorit, nga ishte një mbramje e thjeshtë, qështu qështu knaqëm të hangër, Allah i dhashtë bereqet, një familje cila ka pas një smuje, ka pas një operacion, edhe elhamdulillah është bo më mirë, inshallah Allahu jep shëndet edhe jetë, edhe Zoti u dhashtë bereqetit. Kështu ka shprej dëshiren i biri i asaj motrës. Na këtë të bim që e bajmë si gjdo herë, e shfrytëzojmë me këshilla, që të kalë në dobi edhe ata që si janë me neve këtu, jo vetëm na që hangrën pim e përrim më hoxalar. Shumë është nevoja e madhe unë sot në moshën që kam. Kështu s'kam thonë para 30 viteve. Tash mas 30 viteve e te për punë, për thamë, shumë është nevoj e madhe me najtë populata, me ulemat, me hoxalarët e vetë, me indëgjua këshillat, Kur'ani o profetike, këshillat nga Kur'ani edhe këshillat nga Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Na sonte kemi një misafir, imam është në Belgjik, këtu i Prizrenit, Hysni Berisha, hoxha, në Sham, në Damask, shkollën e ka kry, unë e një prej atëherit si talebe, aja është majrisë unë, ai do ta ketë sonë të fjallën si ligjerat në mesin e juve që tu, edhe për të gjitha ta që do të në ndëgjojnë jashtë vendit tonë. Mirë po, pare se me shku dherë të që e ligjerat, ju që jini këtu, që ta dini prej anës fejës, çështja komunikacionit u bon katastrofë në trojet shqiptare. Dje pramë faktikisht, dhe gjuhët qëfar ndodhi në Bulgari. 46 të vdekur e 7 të plaguar rand. Ishala ka njetë që ata e jesin gjallë. Në prej këtu sante ju bajmë
dua, Allahi i mëshiroft, i baft xhenetli. Prej xhenetlive nga se kanë qenë besimtarë musliman. Edhe Allahu xhelleshanuhu ju dhash sabër familjarëve që i kanë gjallë. Kurse një prej familjeve që u informova sot, tërsisht ka vdek komplet në autobus. Nësa ishte? Do më thanë, komplet familja është fikur. Allahu xhelleshanuhu këtë sprovë të dynjas, u akompenzoft në ahiret me xhenet, inshallah, edhe ju dhashtë sabër familjarve dhe të afërmëve të tyne. Por unë duhet të thëmë diçka tjetër, e që nuk e zgjati shumë. Para dy mujve, sa ndodhja jo në Kroaci? 4 mujë vonë. 37 vetë, apo ja? Qështu dyshka mori jetën e afër 20 vetëve. Kjo kënina ndodhë. Ajo në Shqipëri para do viteve ndodhi për te maleve të Llogaras, me student. E kam rastin të freskët, ashtë kanë interesantë. Mas i kara autobusi me student në Humner, kanë ardhë dy helikopterë. Dy helikopterë, një një quë drejtë Sarandës, një një quë drejtë maleve të Llogaras, prej detit me hinë e Vlorë. Dytë në mjegëll i kalera maleve, edhe dytë jenë shkatruë të rësishtë. Do më thonë, kretë të vdekurë. Edhe mund dalë me pyjtë kështu, po ishtë fletoj, po nga i lajmet, ta është një internet lajmet edhe para 7-8 vjetë, edhe para 10 vjetë, po i shikoj qëfar ka pas probleme. Një gjënë për du me pyjtë, vetën edhe kretë popullin tonë, edhe policin tonë, edhe të komunikacionit tonë, edhe drejtsis tonë, edhe kretëve për du me pyjtë. Pse për ndodhin kaqë shumë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, këto gjërë? Në nalë me më vetit. Këtu shumë pikpytje dalin. Po ta shkove të fundit mërë një mësi me kretë ku shkenit timonin në dorë, edhe me i gra makines, edhe me shkru në celular. Kretë jeni ju shoferës, edhe unë jam shofer. Edhe unë i gra i makines të autostratë, edhe deri 160 dikund. Ama në celular sprekë. Kur jeni 160 në komunikacion, edhe pse s'lejohet, 130 lejohet, ma shumë jo, tani si pas kushteve atmosferika jo bëhat, nuk do më thonë kërë lagët 130 metës, ose kërë borë dhe akull 130 metës. Duhet me keni vedishëm njeri qysh me hetë sa më ngut, sepse ngut janë prej shejtanit, e le agjële të minë shejtan, ngut janë është levizje shejtanit, hetës. Në këtë 160, i kanë dëgjue debat policinë që kanë bërë në televizor, një mas kujdesje, 2 sekundëshe prej rrugës në celular, 2 sekundë, 18 km devion makina prej vizë bardhë. 18 metra devion. Do me thanë, ti shkësh me një rendi, aut në djast, a i kur ta preke një herë aut në djast, a i ka shutën e fort, me një herë që të në aut të shmajt, edhe më barove me ti. Kam kenë në për Evropë shumë vjetë, ndodhin gjithë kundë, sepse dora njerëjut aton që ka kamarua, shumë mire kamarua, po pasi që është prej dorës njerëjut, vinë këto pasoja. Mira mo, ka regula në gjithë gjënë, ka regula. Ka regula. Në Shqipëri shkruen mësi gra makines i dehur. A i nuk thëtë mësu deh, mësi gra i dehur. Dhe më thonë kështu rri i dehur si dushë së katërorë. Pse halallën e haramin e alkoholin së kanë dërtë. A ma dhe shkruen e lejume nuk ka lejohet ma shumë se 90 km shpeci. E ju e dini sa i grahni në për Shqipëri edhe në autostradën e kombit Prizren Milot poshtë. Këtë vit, 10 mujt e këti vitit, në Shqipëri, ka marë 1.150 ndeshjet që janë bo,
kanë marë vdekjen e 167 personave që kanë vdek, dhe më thonë ndeshje fatale, për 10 mujt e këti mujt, pra me morën lajmet e fundit Shqipëris në Klan TV, 167 të vdekur, 1370 plaguar, në 1300 ndeshjet që janë bo mërënda 10 mujve. Në për i bëjmë vetës me qmenduri, jo me menquri, me qmenduri, për i kryojmë populatës tonë, kasaphanën e njerëz. Allahu Gjellëshanuhu në udhëzoft njeve, edhe kretë ju që për në ndëgjoni, mërë një edukat, mësun ngutni, mësë folni në celular, Allahu për të shë që për foli shë për bëjsh, pse për e bëjsh një gabim që bëjsh gjuna, ola tulku bi e idikum ila tahluka, Kurani për thëtë, ola tulku bi e idikum, me dorën tuaj, pse e hedhë një vetin në tehluke në helaqën shkatrim, me dorë tonë dhe kjo është me bon. Celularin të shkrua, a i qetri cigaren të dhezë, këni celularin e kalshu të timonin, vëllonin krejt, e tani kumja gjithë vendin cigares, s'ja ka qelë kruja, apo kush është bashkutar me të atë, pelelarën e cigares, atë tablën së spibon, pa pije, pa folje, pa boqmas. Shka është kjo masakër, kjo qërëditje? Allah ju zoft kretve edhe neve që për në ndëgjoni, që tu që jemi 30 vetë, edhe kretë kush në ndëgjoni, Allah ju zoft. Allah i nej falët gabimet, si në pache, ashtu edhe në telashe, Allah ju falët të gjithve. Allah i bëftë rahmet ata që kanë shku pram të vdekur në zjarë. E Allah ju dhash sabër kry familjarve dhe këtë farefisit tyne, e përson dhe unë ma shumë hisë nuk për e zgjati, kalon pra biseda të vlau i jonë, të Hoxha Hysni Berisha. E Hysni Berisha në kemi imam në Bruxelles, në Belgjik. Ta shohim, ma betet Belgjikës ka më në kalëzuhu më sigur. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu s-salati wa tëmë të teslim ala nëbina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa men të bi'ahum bi ihsanin la jomuddin. Allahun Azza wa Jall e falenderojmë salavatet, selamet, për shëndetit tonë më të sinqerta, Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam ja dërgojmë, familjes ti, shokëve ti dhe gjithë besimtarve të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e fundit. Allahu na bëf për atyre njerëzve dhe burave të sinqert që e ndjekim rrugën e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam deri në frymën e fundit. Allahu shpërbleft hoxhën tonë që na dha mundësin me thonë disa fjalë. Allah është përbleft për këtë tubim që u bëhet sebep gjdo herë me umbledh, me utakua. Allah është përbleft që po na motivon dhe po na jep energji seherë që takohemi me tha. Allah i dhashtë shëndet, jetë të gjatë dhe vepra të mira shumë. Nuk kam qef me folë para hoxalarve të mi, sidomos para hoxës par, hoxës mazlam. Mirë po, edhe me i thonë jo, mos me pranua kërkesën e ti kjo edhe ma rëndë. Kështu që inshalla disa fjallë do t'i flasë, edhe inshalla vazhdo në i vetë. Allahu na faltë dhe na më shiroftë. Amin. Shënon imam El Ghazali në librin e ti Ihya Ulumuddin, edhe imam Ibnul Qajim në librin Ar-Ruh, një ngjarje shumë thjesht po interesante edhe për plot mësime dhe dobi. Thonë, do më thonë të dy autorët, këta ulematë mdhajnë, thotë i vdiq njanit vajza. Edhe disa ditë mas vdekjes e kishte pa në andër vajzën e vetë që ka ndru jetë. Dhe bisedon me vajzën e vetë e i thëtë, oj bia ime, qka mund të më tregosh prej asaj bote ku je? Ajo i thëtë,
çështja në këtë jetë tash ku jam ishte shumë ma serioze, shumë ma madhore, se sa e kishim ditë. Kishim ditë shumë gjona, mirë po pak kemi punu me to. Kishim ditë shumë, po pak kishim punu. Thëtë Wallahi, o babaim, një tesbih, një madhrim i Allahut, apo një reqat namaz, është ma i dashur për mua, se sa dynjaja edhe qka kam ta. Këtë andër, ai prind, ai bab, ja të regon hoxalarve, djetarve të kohës, mirë po edhe kjo që është shënu në për libra, i ka shti djetarët me menduo për këtë qështje. Kun na na'lemu wa la na'mel. Kemi ditë, po pak kishim punu. Kuta shiqojmë, subhanallah, njetën e përdiqme, sa jemi punëtor me ato që e dim. Përgjigja është se shumë pak. Dim shumë, punojmë pak. Edhe pa tjetër se kjo është se shkak se jemi të mashtrum prej nefsit, prej epshit ton dhe prej shejtanit mallkum. Që Allahu Azza wa Jall me qindra herë në Kur'an na ka thonë se është armiku ynë edhe duhet ta konsiderojmë, ta marrim si armik e asnjëherë si mik e si të afër me si këshilltar. Gjatë ditës mund të bëj vepra të mëdhaja, mirë po ato na kalojnë, orët kalojnë, minutat kalojnë, sekondat kalojnë, pa i bo ato punë të vogla edhe që ka në vlerë të madhe. E përmenda dhe sekonda, sepse ka vepra të mira, të mëdhaja, që ka në vlerë të mëdhaja, e ato bohen për disa sekonda. Pi përmendi disa për këtyne veprave, që inshallah i dëgjojmë edhe që nga sot do të mundohemi me i praktiku. Mos të ashtojmë edhe një pjesë dituris edhe të nëmbetet ajo në memorje, edhe mas një kohë me hup, me haru, apo të bëhet fakt, argument kundër nesh. Diturin që e mësojmë, ajetet, hadithet që e mësojmë, do të tjenë argument për ne, jo kundra nesh. Shembullin e parë që po du me thonë është vlera e të vizituarit për hirtë Allahut. Pra, këtë ubim i ynë që u bën këtu, edhe vizitat që i bëjmë inshallah për hirtë Allahut. Asnjëri prej nesh nuk është i unët apo i nevojshëm për një darkë, se cili kemi në shtëpia tona me hangër me pi, walillahi alhamd. Mirë po që ka na tërheq me pa njëni tjetrin, se kur ta shohim njëni tjetrin, diskutojmë, mësojmë për njëni tjetrit, na shtohet dashuria, edhe kjo është një gjë që Allahu Azza wa Jall e do dhe kërkon shumë prej nesh, ta duam njëni tjetrin. Pejgamberi alayhisalatu wassalam thot, kur një musliman e viziton vllahun e tij musliman, vetëm vizit. Është një transmetim tjetër, thot, kur është i smur. Nëse ndodh kjo vizit në mëngjes, Allahu Azza wa Jall i angazhon 70.000 melaqe me kërku falje dhe me bën dua për atë person. Një vizit mund tjetë 5 minuta, 10 minuta, po e bojsh për hirtë Allahot Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall, atë ditë për ty kam i angazhu 70.000 melaqe që kanë me bën dua për ty deri në mbrëmje. Duat e melaqeve janë të pranume, se janë krijesat të pastër ta. Edhe Allahu Azza wa Jall pi angazhon për atë punë. Kur ai e bën vizitën në mbrëmje, gjithashtu Allahu Azza wa Jall i angazhon 70.000 melaqe me bën dua për atë person derisa lindet dielli.
Pra pun disa minutash, pa mund me knaqësi, me qef, mund është me arritë se vapet mëdhaja. Nuk bënd të neglizhohet, sepse subhanallah, jeta që po e sho gjdo dit e ma shumë, apo gjdo her që po vi këtu në vend lindja, po e sho që njerëzit po largohen dhe po mundohen me u integrua në rendet dhe në adetet e jo muslimanve. Jo musliman nuk kanë takime me zvete. Edhe për ata nuk ka dashni me styne, nuk ka afërsi, nuk don t'ja di për tjetrin, edhe nëse vdes, edhe nëse vun, e shef njeriu në vujtjet mëdhaja, kalon aty dhe konsideron ata si ku një shtyl, apo si një mur, apo si një gja. Nuk bon me lejua që situatat të bëhat edhe në vendet ku thirët e zani Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammeden Rasulullah. Këto toka duhet me mbizotrua islami edhe traditat e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Të mirat çka i kemi duhet me i rujt, të këshijat me i largua. Edhe synim i hoxhallarve që janë në ato vende në Evropë është që ta ruajmë traditën tonë fetare edhe kombëtare. Kjo është prej qëllimeve të hapjeve të xhamive edhe të edukimit gjeneratave të reja. Pra, mos i hupim këto tradita që janë ziaretet dhe vizitat mes familjeve të afërmve, edhe shokve dhe shoqërisë. E dyta është vlera e namazit duha, salatu duha. Është një namaz që bëhet mas lindjes dillit deri para namazit drekës. Pejgamberi alayhi salatu vesselam po thot kur i biri Ademit zgjohet në mëngjes, u duhet të jep sadak për çdo nyje të trupit të tij. Dhe nyjet e trupit janë 360. Pra, për çdo ditë duhet me dhon ka 360 sadaka. Këtë kemi detyrë. Mirë po, pejgamberi alayhi salatu vesselam na e thjeshtëson dhe na e tregon se islami është i lehtë. Islami i përputhet natyrës njeriut. Nuk ka asgjë të vështirë në islam. Nëse të mbyllet një derë nga pamundësia, me njëherë hapët dera e lehtësimit. Pejgamberi alayhi salatu vesselam, kur e thot këtë pjesë të fjalimit të tij, thot, të thuash subhanallah është sikur se me dhanë sadaka. Të thuash elhamdulillah është sikur se me dhanë sadaka. La ilaha illallah, sadaka. Allahu akbar, sadaka. Pra ato 360, nëse nuk kem e i dhanë me lek, mund është me bo me përmendjet Allahu të azze o gjel. Mirë po thot, kush i falë dyre qate, salatu duha, ati me atë namaz, me ato dyre qate, imbulon të gjitha ato sadakat që duhet me i dhanë gjatë ditës. Dyre qate namaz të lehta, vetëm me elham, pa subhaneke, edhe pa salavate, bon, edhe pa dua, para selamit, bon me i bon, mundet me ta marë 1 minutë ose 2 minuta. Me 2 minuta punë që i bësh, e shpagun vetën tënde atë ditë. Pra një vepër e vogël që nuk të merë shumë ko, nërsa nga ona tjetër ka shpërbim të madhë. Gjëja tretë që du me thënë është përkujtimi Allahut, dhikri. Ndë njëherë, hadithet pejgamberit a.s. thuhet, du me thënë, tregohet që një përkujtim, një dhikër, një fjalë, një dua, edhe jep se sa shpërblehet. Shpërblimet mëdhaja, shpërblimet hatashme.
Allahu Azza wa Jall, o të nderuar, na ka dhënë shumë mundësi për me shku në xhennet. Na ka dhënë shumë mundësi. Do të thonë, ai që nuk shkon në xhennet, ai me të vërtet nuk do me shku në xhennet. Allahu Azza wa Jall, ka të kthehesh në çdo moment, në çdo gjendje, në çdo kohë, në çdo vend, ta ka dhënë mundësinë që ti me bën vepra të mira. Ndonjëherë me trupin tënd, ndonjëherë me gjuhën tënde, ndonjëherë me dorën tënde. Po kush nuk ka mundësi edhe me buzëqeshje, kush nuk ka mundësi ato, mundet me bën vetëm me mendim të mirë. Allahu po na kërkon për neve të bëhemi të mirë. Islamin kush e praktikon, siç duhet, ai është njeriu më i mirë. Sepse Allah po na kërkon këtë. Pra, e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi një hadith të pejgamberi alayhi salatu vesselam, e thotë, inshallah do ta mësojmë këtë ndaj, këtë hadith, nëse nuk mundemi në gjuhën arabe, do ta mësojmë në gjuhën shqipe. Pra, pejgamberi alayhi salatu vesselam thotë, kelimetani khafifetani ala lisan. Dy fjali të lehta në gjuhë, lehtë thuhen, lehtë theksohen apo shqiptohen, të randa në peshore, thekileteni filmizen, të randa në peshore në Allahut Azza wa Jall ditën e kiametit, kua ditë do të matën veprat tona, nëse veprat e mira janë ma shumë dhe peshojnë ma shumë, vazhdimi është për në gjennet. Nëse veprat tona më shumë dhe më të randa janë të këshijat, Zotin në rujt mundi me shku në gjehenem. Pra këto dy fjali që pejgamberi a.s. për e filon hadithin me të regu vlerën e tyne, pra të lehta për gjuhën, të randa në peshore. Habibetani ila rrahman, të dashurat tek i gjithë më shirëshmi, tek Allahu subhanu ta'ala. Këtë dy fjali, i do Allahu azze vë gjellë. Subhanallah, gjithë kemi familjar, kemi dashur, kemi njerë që i do, kur e dishtë që prindë ytë e do diqka, ndoshta verbërisht do të duush edhe ti, edhe nëse nuk është e mirë, vetëm se aje do. Gruja, apo fëmi tu, dojnë diçka edhe ti ki me dasht. Një shokë ytë e do diçka, ki dëshirë që edhe ti me dasht ata. Në këtë rast, këto dy fjalë i do i gjithë më shirëshmi, Allahu subhanahu wa ta'ala. Duhet me i thonë ato, duhet me i praktiku, duhet me nejtë gati, duhet ai që është imanin matë fort, nuk duhet me unalë asë një moment duke i thonë këto fjalë. Cilat janë ato fjali, thot subhanallahu wa bihamdi, subhanallahu il-adhim, i lartë madhëruar është Allahu dhe ati i takon falenderimi, i lartë madhëruar është Allahu dhe aji është i madhërishëm. Subhanallahu wa bihamdi, subhanallahu il-adhim. Fjalë të lehta, të dashurat e ka Allahu, të rëndan peshore. Këtë hadith e kishte ndëgju me një rast një njeri i thjesht, njeri analfabet, i zanët me obligime gjatë jetës ti, nuk ka pas kohë të shkollohet, nuk ka pas kohë të jetë i rregull në xhami, besimtar i sinqert dhe i zanët me obligimet e jetës. E kishte ndëgju, kishte shku një ditë në xhami edhe për ndëgjon hoxhën të thonë, kelimetani khafifetani ala lisan, thakilatani fil mizan, habibetani ila rrahman, subhanallah wa bihamdi, subhanallah il adhim. E ndëgjon këtë edhe kap me njëherë, e mëson. Tha subhanallah, sa interesant, sa i plot kjo hadith, lehtë me mësua edhe shpërblimet të mëdhaja. Thot, e mësova, gëzohet shumë, thot, mirë po, nuk do të ndalem këtu, do të athem vazhdimisht, subhanallah wa bihamdi, subhanallah il adhim, edhe do t'ja umësoj kujt muj. Me të shkumit shpi, i thot gruzve të hajde këtu, se hoxha na e kam su një hadith.
Ai hadith është kelimetani, dy fjali të lehta në gjuhë, të rënda në peshor. E mëson gruaja, edhe knaqet kjo. Po bëhet sebeb që edhe ai më thon, edhe gruaja e tij më mësua, edhe ajo më thon, edhe ky shpërblimet ka më marr njëjtë sikurse ajo, edhe ajo kur e thot. Hynë fëmijë në shtëpi, ja mëson gjithëve me rand. Edhe knaqet kur i sheh që edhe të tjerët po mësojnë. Është një gjë të nderuar se kur ta mësojmë një send, është mirë më mësu të tjerëve. Se pejgamberi alayhi salatu vesselam thotë ed-dalu ala al-khair kafa'ili. Ai i cili ja mëson të tjerëve një gjë të mirë, e ka shpërblimin një sikurse ai. Do të thonë, nëse ju 30 vete mësoni sonte kët, që me siguri e dini kët hadith, mirë po nëse 30 veta e mëson për jush, e mësojnë kët dua, sa herë që ata e thonë atë dua, marrin shpërblim, mirë po edhe ti që ja ke mësua aty në marrin shpërblimin. Edhe vazhdon nesëmit, shkon shqitora, ja mëson shqitësit, të lagjes, të mëdhej e të vegjel. Deri sa një ditë smuat edhe duhet të shtrihen në spital. Edhe në spital, momentin që mujte me fol, edhe kur kishte njerës, thëke e janë i këtu. Dy fjali, kush i thot, edhe pja thot hadithin. Gjithë njerës në spital e mësun, edhe ata dëdhomës që kishte, edhe mjekët, edhe motrat medicinale, e gjithë. Derisa një ditë, i keqësohet gjendja dhe duhet të operohet. Subhanallah, të regon ai doktori, thotë, masi mbaroi operimi, që normalisht Allah është i smund, Allah është i doan pavedia, thotë i hapi synt. Edhe më tha me zonë dobet, tha doktor afrohu, edhe nisim jam su hadithin. Subhanallah. Këto gjona, vlazni me siguri, i keni ndëgju. I keni ndëgju edhe shumë sende tjera. Mirë po pak po punoj. Vallaj me imsu, me ishtin praktik ato që i dim, nuk do të kishtë me qenë situata e muslimanve në këtë gjendje. Do të kishtë me konë shumë ma mirë. Pra, mesajji që mu i me thamë, ato që ka i dini, punoni me to, veproni ato, sa ma shumë, sa ma mirë, edhe mësoja unit të tjerët. Allahu Azze ve Gjell në ka dhonë jetën, jeta jonë është e kufizume, gjdo ditë që kalonë, po jafrohemi vdekjes, edhe vdekja është një gjë që na vjen papritmas. Pra, ta shfrytëzojmë gjdo moment, gjdo kohë, gjdo rast, që të bëjmë veprat mira, që të arrim knarësinë Allahot dhe shpërblimet Allahot, subhanët ala. Përshojmë gjdo ditë njerëzë që po vdesin, ata uthtarë që vdicën sot, asë njoni prej tyne, nuk kam mendu se do të vdes sot. Kanë shku ndoshta shumica e tyne pushime, apo për pun, me projekte gjata. Ndoshta do të vdesin mas 20 vjet, apo 30 vjet, apo 40 vjet. Nuk kanë mendu se sot do të vdesin. Mirë po vdicën. E lumët ata që kanë vdek duke bon vepra të mira. Me njete të mira mas paku. E Allahu i mshiroft edhe tjerët. Allahu na falte, na mshiroft gjithve. Allah është përbreft për vëmendje, Allah është përbreft edhe hoxën tonë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Të dashë.